Përshëndetje njerëz të bukur të YouTube-it, u bë kohë që nuk shihemi bashkë, por ja ku jemi, ja dola. Sot ka dalë dielli, kështu që sotit, siç mund ta shikoni, jo nuk kam qarë, por bëja gjellën dhe kur prera qepën, normalisht, ndodh si për herë ndodh që unë të qaj prej qepës. Më kanë dalë të dy puçrat dhe i kam gacmuar, po është vërtet gjithsesi. Ska që. Puçra janë, mirë t'jemi nga shëndeti se ato do kalojnë. Unë jam në ditën e dytë të agjërimit, se dija e dinit, por ju që se dini, unë po agjëroj këtë vit. Vitet e tjera e kam bërë me ditë, këtë herë kam vendosur thashë që të provoj se si dihet kur, ndoshta dhe efektivisht e mbaj. Kështu që kam gjetur një rutinë dita ditës për iftarin, shoh disa video, i kam parë më parë para se të ashtu si tipo organizimi që bëra para se të fillonte Ramazani edhe e kam darë në ditë. Këtë ditë do gatuaj këtë, këtë ditë do gatuaj atë. Dje kisha tavë kosin me mishviçi, sot kam thjerrza alla turke, si i bëjnë turqit, pas një recetë aty në TikTok dhe më duke thjesht e mirë. Edhe unë dhe bashkëshortimi kemi qef thjerrza, të paktën herë një javë i ham, kështu që atë po bëj tani. Edhe ndërkohë për mëngjes menuja është gjithmonë e njëjta deri tani, sa të mërzitemi pak me atë menun me tërshërën edhe me tostin me vezë. Pastaj si dihet kismet, shohim si do marri. Do mërzitemi apo s'do mërzitemi me atë edhe të ndryshojmë rutinë. Muaj gjithë të tita një të më vi edhe mami për drek, kështu që me pak fjalë, kam edhe njerës për drek. Është mami im fundi fundit, por nga që, dhe me thënë është një person që nuk bën shumë naze, por nga që e ka punën këtu afer dhe punoj, unë fali, e ka punën këtu afer dhe punoj, po punën këtu afer meje, dhe tha, jam që jam, tha, nuk përshka një shpita, po gatuaj, po vitet të sa ke bërë një gjë, po hajde, thash, dhe, kështu që tani do merem pak edhe me drekën e mami, edhe, pastaj, kam të punë me gjinsilën, që do ju marrë me vete, normalisht, ju tregoj edhe juve. Dhe mos harroni gjithmonë të na ndiqni në YouTube, të na bëni subscribe e gjithë këto gjëra, sepse na keni lënë pak si vetë. Gjithsesi, uroj ta shihoni këtë vlog që unë sapo nisa. Besoj, nëse gjeni s'ka nisur. Por, po, shijojmë këto ditë bashkë. Puna kërësori që kisha për përësot, një nga punët kërësori që kisha për përësot, mora aparatin e ri, modem i ri për internetin. Shohim a funksionon, sepse kam gjithë të ditë që jam pa internet, sepse ai që kisha nuk funksiononte. Kështu do shohim a funksionon. Dhe tani po ikit i gjeni. Dhe nga aty pastaj do vazhdojmë ditën. Se kemi të gjatë për parë. Se kur të futi kjo këtu brenda ke së vëndë. Gati. Është djelë, por sa po kemi kaluar. Pa jamet. Ashtë. Me fri. Ullodhe. Me fri, madra. Jemi në bibliotekë. Me djel, por është në vërta freskët. O, insoma, kur hecën, ka prit vapa. Por gjithës e si, ka në sujtë që bleva, nësë si kemi parë në TikTok, gjithës i le bleu vjetë, do i ndrojë si vjetë. Edhe, qofi ma gjemë e libur njërë, edhe tu është me vërte pace. Heaven, when I'm with you. Ju bedojmë që kur hymë brënda, ta në fjë telefonin ti. Kur hymë brënda, sëri, do e mbaj më bërë. Kur hymë brënda, kap një vapë, që është për fjallë, gjësa e parë dukesh. Nuk jam aqë, ti është djeli. Nuk jam unë, është shau ma ime. Proprio. Të të lëmë diku këtu, po ju lëmë pak këtu. Qui c'è fa tipo... Oh, Barcellona, non ci venisce. Quando vedi che c'è genere
të parashikojmë që ke për librat që janë shumë të updateuar në kohë, që janë të vendosura në kohët e përparshme. Janë bukur. Qysh? Nuk dhe ndëshimu mos. O, bata, që la kasët i kas, i kata. Kam parë sëri në kohë. Il signore dhe rëpje në mëra. Aha, bata. Nuk ka dhe të të shofti të të lartë, se është kumpa. Grossman. Si një lumë. A unë që vetë të së një vjerë një mori. Të gjurë vjetë e lëtë të... Dhe fa, në dhe... Dhe... Murat. Ti ke lëdu Muratë? A po më duke të mua këtë. Në në dhime. Po, me një dojë da kështë lëdu ti, sepse... Thotë... Trilë... Kënë kuj këtë, kënë kuj këtë. Ky libri, David Grossman, Qualcuno con cui correre, titulli originale është Come è passato? Michel Laruzito, nuk e di çaj juaj është. Julia, le vile uno no. E kemi lexuar në gjimnazë, është më vërtet lezetshëm. Hajde. Le vile uno no. Dopo. Okay, sono me pa, ciao ciao. Ecco. Come ho detto. Pare jetë një dytje, 34. Dhe marrë, ku e di? Storja e jam në Brau. Aha, kur është, unë, ka të si. Ma e ka s'ka përgënë. Po së i ka në zonë, në përse të në përshë. Një mirë një retë, vetëm për rallat, jo historia Sherazades e Bretit. To. Breti ishte një. Ishte perandor në Gjulia? Me, kushtus. Ska, nuk ka zhërmë jam, është pa mu po deshe. Orani, në dhe bak, në rëbëdi. Rëbëda. Oj, që kërë, në zinë t'i përë. Kërëm për në kaza. E vivere, mi cari. Giulia, stai in una zona, vero? Oh. Che io? Io. Poi, qui si può tre in Spagna, ma era, fai una zona. Non so, sai, ti sono niente, tutta. Non so, te fa. Niente. Ciao. Ora Pamuk, la donna dei capelli rossi, që supposohet të jetë titulli original. Guerra me flokë të kush? Mavi, no? Kërmëzë, sa që lë ka dënë. Fix, fjallë për fjallë. Dhe il presagio, Paul Penn. Ky shpanjol. Ky shpanjol. Fike. Djeli iku, por ne i blem gjëra që doni të vlenim, se atë pasafone janë
disa gjëra që atë marketingu ndonjëherë funksionon se në unë sapo Julia po pi sapo pa në YouTube në TikTok mi dërgoi dhe thash, "Okej, do e bëjmë." Dhe Julia organizoi këtë dalje kur tha vetë unë keci ka shumë kuraje kur jam me agjërim. Put ka hyrë dyra në fundit. Në dyra në fundit jam pik. Jam pik. Do të jam kështu. Po këto gjërat ja vlenin, janë super të lezetshme. Shampo normalisht, diçka intime, edhe për të ngjitur flokët. Gjel për flokët. Gjel për të mbajtur flokët në modelin që zgjedh, se e kam parë kudo që është super i mirë dhe tash hajtë më. Por çfarë do marrë mund të shikoni, mund të shikoni videot në YouTube ka top, TikTok. Është ditë me diell, siç e vutur e. Dhe unë po dal, pavarësisht se motra ime agjëron, më ofron një akullore. Duke qenë se nuk ka gjithmonë ditë të gëzuara, duke qenë se ka edhe ditë ku je pak e mërzitur, pak si sikur diçka nuk shkon, mua më ndodh gjithmonë në Mars, themi drejtën, unë Mars jam gjithmonë pak si me ditë kur i thonë, humori im ndryshon shumë shpesh. Shumë mendoj se është dhe muaj Marsi që lidhimin me pranverën, verën dhe të krijon vetë atë pak mërzitje. Duke qenë se zgjatën ditët, nuk e gjithmonë diçka për të bërë gjatë ditëve, nuk e takoj Gjulin shpesh, dhe rastisë që më shumë kohës të jem vetëm me mej, burrit i mishtohet më shumë puna se sezon, kështu që e ndjerë më shumë atë transicionin verë dimërve, kështu që më ofroj sa edhe pse jemi me agjurim, hajde të ofroj një akullore dhe pojke. Një nga të rralë ditët që punët të fillon të këtë mëngjes. Kam sa punë për të bërë sot, një takim super të rëndësishëm, kur jo thajmë rëndësishëm, një rëndësishëm, edhe, thot, se pas kam hapë mirë rruzhi, po s'kaj, duhet i qenë një gjyrë se e mërë kafe. Edhe, pasaj duhet paguaj një të fatura, edhe jo duhet për. Por nëjse, tani do të takohem, po i këtë do të takohem e një qenit. Shka e tini, e vetë me i gjyrë e mirë, e të më thënë ndër një milion gjërat të tja shpirtore të mira, kështu, jë ndër gjërat të mira praktikë të Ramazani, tërse, kur që është mjeshtë të ishë bësh gati, s'ke fësit me ndoshu të hapë një gjësë gjërë tila. Kjo është pozitive. Këtë jam këtu të shpia me Gjerin, i cilë tani i besoj të dalin nga aty, nga aty, më sapë, nga aty, se do ndej robat. Unë i mbarova punë që kisha për të vërë, arsia për cilën dole, që është si o thash. I pagova gjithë faturat, sot sa lek, se janë rritur që mimet. Edhe takimi shkoj, më mirë se shmendoja, si djetë. Kur si do, jetë rezultati për fundim të arë, gjithë si, në momentin mjë. Ja, më gjithë, i ndeve robot. O, si ka marra, më? Nerva të kësaj gotë, Qa? Do i ndesh jashtë? Të se të vija shkotriqën. No, bës, ka në përshpajtë ma përë. Për hapim dhe jërën qenët, sëpse. Hajde, dhe shkëtë shma përë dhe, ha? Në pije përë dhe, se pija i shkëllaj përë dhe. Shirri ajo. O, da shirri! E kemi për matësën. A, dhe kështë shumë që të të lasë është ti! Zët, lëg, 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 Lëm gjenin dhe robë të një. Që përdo dhe? Ja u është. Dhe tani mas ditën dhe përfundojmë në mënyrën timet përfëruar. Shohim ID Extra. ID Extra është një kanal që heton krimet. Si që në dokumentaret me rasje në Netflix, ID Extra është kanal televiziv dhe disa dokumentar në digital dhe disa dokumentar në Amerikë. Disa dokumentare në ID Extra në Netflix realisht janë bazuar në ID Extra. I kam marr, i kanë marrë ID Extra dhe normalisht i kanë bërë punë të tyre. Kështu që kaq. Mos harroni, sepse këto kohë të fundit sikur na keni në pas dorë këtu në YouTube. Kështu që mos harroni, bëni subscribe, komentoni, shpërndajeni me tjerët që ta shohin të tjerët, edhe vini like. Shihemi në video në radhës. Ciao.